Tani të gjukatat s'ka magji për të bërë. Ju e dini shumë mirë, ne kemi një mandat që luftojmë për reformën drejtësi. Më në fund ka fillu procesi i vettingut. Në shtator, tetor, do fillojnë edhe shoshitjet e prokurorëve dhe gjykatësve dhe do fillojnë dhe rezultatet. Por nuk është një gjë që rregullohet hap e mbyll syt. Se janë 27 vjet mbrapshti. Kështu që kush thotë që kjo rregullohet hap e mbyll syt, gabon.